Pra sy se të dyja palët kanë frikën e tyre. E para se Kosova ka një frikë se nuk do të pranohet edhe ideja saj e plot që kjo asociacion të jetë një lloj organizate jo qeveritare kushtimisht, ashtu si që përcaktohet edhe me kushtetutën e Kosovës dhe që nuk do të ketë kompetenca ekzekutive. Por Serbia nuk do të pranoj një asociacion të këtil, i cili nuk do të japë Serbëve të Kosovës të paktën një diçka me cilën do të ruan të tashuaj, në thonjza, edhe ftyrën e Serbisë. Serbia e di se Kosovë nuk e administron, Serbia e di se me Kosovë nuk u dheqë, dhe Serbia e di se që prej 20 e sa vjetësh nuk është më Kosova pjesë e saj. Pra thjesht, jemi në një pozicion i cili nuk do të mund të kaq lehtë të i kalohet. Tani duhet presim se çfarë do të ndodhë në 2 maj, për arsye se të dyja palët duhet të ulen dhe pikën e parë të diskutojnë çështjen e asociacionit. A do të jetë kjo ky takim i 2 majit një lloj të shuaj ndryshimi i krejt politikave të deri tashme mbetet shihet, por unë kam dyshim për arsye se Serbia nuk do të lejoj ose nuk do të pranoj që të ketë një asociacion ku Serbët e Kosovës do të jenë vetëm figura brenda saj.